para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Në një postim të fundit, Flor Mumajesi ka bërë lëmsh rrjetin. Së fundmi ai ka qenë shumë aktiv ku shpesh trazon rrjetin me postimet e tij. Mos e merr personale, jo çdo postimi i mi lidhet me ty, ka shkruar këngëtari, por nuk dihet se kujt ja ka drejtuar këtë mesazh në Insta storyn e tij.